Godina e Partisë Demokratike nga dita e premte kur Gjykata e Tiranës një ndryshimet statutore të kuvendit të 11 dhjetorit ka nisur rekonstruksionin në prezencën e antarve të Komisionit të Rithemelimit. Dyert të hekurta janë zvëncuar, teksa një pjesë e tyre pritet të kthehen në instalacion në oborrin e Selis Blu. Edhe pse palët kanë shprehur dakordsinë për t'u bashkuar, sinjalet mungojnë. Engelita Libeje ka kërkuar që 60 minuta para seancës së kësaj tente, grupi parlamentar i Partisë Demokratike të mblidhet në këtë sallë, që nga dita e premte kur gjykata e shkallës së parë në Tiranë i dha drejt Komisionit të Rithemelimit të drejtojë Partinë Demokratike, Alibeje nuk ka qenë më në Selim Blu, ndërkohë që e gjithë godina është në restaurim. Kjo është salla ku pritet apo është njoftuar nga Zoti Alibeje që të mbahet mbledhja e grupit parlamentar. Mesazhi i kreut të grupit parlamentar, Engelita Libeje ka mbërritur edhe tek 9 deputetë të Partisë Demokratike, të cilët pak muaj më parë u pezulluan për shkak të qëndrimeve të tyre, por jo tek deputetët e përjashtuar, Sali Berisha, Flamur Noka, Albana Vokshi, Edmond Spaho dhe Luan Baci, por edhe për prezencën e të përjashtuarve në mbledhjen e kësaj tente, ka pasur negociata mes antarëve të Komisionit të Rithemelimit dhe kreut të grupit parlamentar Alibeje. Sali Berisha zhvilloi mes ditën e të mërkurës një takim me deputetët e Partisë Demokratike, që janë pjesë e Komisionit të Rithemelimit. Në fund të takimit, siguroi se ai do të jetë pjesë e mbledhjes së grupit parlamentar. I pari që do jetë në atë mbledhje është Sali Berisha. Jo mbledhjet përbashkët, mbledhjet grupit parlamentar. Grupi parlamentar nuk është i ndarë. E kam theksuar dhe theksoj edhe një herë, pse e ndani ju, ai nuk është i ndarë. A ju ka ardhur një njoftim për mbledhjen? A ju ka ardhur një njoftim për mbledhjen? Ka njoftuar kolegët e mi se ka mbledhje. Dhe unë do shkoj. Normal. Kjo vendimarrje e Sali Berishës për gazment bardhin është injorim i vendimeve dhe qëndrimeve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Një parti ku nuk respektohet vullneti, qëndrimi dhe vlerësimi i grupit parlamentar është parti personale, por jo demokratike. Askush nuk duhet të imponohet apo injoroj mendimin e grupit parlamentar. Kjo është përdhosje e dinjitetit të çdo deputeti. Deputetët duhet të kenë të drejtë pa asnjë kompleks apo presion të bëjnë vlerësimin e tyre nëse një person i shpallur non grata nga SBA duhet apo jo të jetë pjesë e grupit. Deri atëherë askush nuk mund të imponohet. Edhe zyra në të cilën Lulzim Basha për afro 9 vite ushtroi detyrën e kryetarit të partisë është duke u restauruar. Deri në momentin që Komisioni i Rithemelimit do të ketë mandat për të drejtuar Partinë Demokratike, kjo zyrë duket se do të ngelet bosh. Doriqja e Lulzim Bashës nuk po i bashkon ende demokratët, të cilët provën e tyre të parë për të qenë bashk do ta kenë mëngjesin e kësaj tente. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.